pasë do sheja të platë, kalë për vetër që i nga rrë për dashnin e madhe që i ka pasë për ta njerëzimin. Në rëto platë të Krishtit të kërëzojmë edhe ta si zvatën e jeftonë, familje në kuja, cilat do persona që janë pësëmor, familje në cilat nga kësu një zvatën të nërëshme, një vështërsi, problematika, për plasët të nërëshme, të dojë vështërsi që të dhe mund jetën familjare, jetën shëstore, njerëzore, ja besojmë Zotit në prirë që mëshira ti nga i përtri, e forca të shkisë e Zotit nga japi korarë, nga në një lidhe, kena kërëtua dhe e festetizoj si mëshirit mirë, doja në shqirit mirë në shtranë, që gjithmonë popullion e ka pasë përsa. I la vitë e saj, i la me fatë se ke janë dy namë, një namë kësore që ka kalinë, në një namë qëtore cila në mjësër përre, lutet përre që të bërë, dhe e halët e problemet e përja besoj pasaj, e besoj një asaj shumit kur besoj që të gjë, dhe bindja se kur nga praktisë e asë njerë nga le të kushë. Spëndomë, po thojmë së bashkë, puna pëndimit, o Zoti jem, po më vjen keq me qizarë, me qitha mëkatet që i kam bërë, se kam bjerë Parizën, kam bëritu ferë, por ma forset kam fyty, o e mira e pamarume, një ka që fortë në këtë ashtë, shiro Zot, falo Zot, po të na fjallin mendimin tane, s'ka me të fyje ma kur ashtë kjoftë. Hyj gjithë pushtet shumë pas të mëshirë për ne, ka i falë mëkatet tona, e na përcjellët në jetën e pasusun. Amen. O Zot ki mëshirë, o Krisht ki mëshirë, o Zot ki mëshirë. Lavdi i kjoft hyj në lartësinë qëllore e paqe njerëzve vullnet mirë mi tokë. Ne po të lëvdojmë, po të bekojmë, po të adhurojmë, po të falenderojmë, po të adhurojmë për në lavdin tanë të pakufi. Zot hyj mbret qëllore, hyj ati i gjithë pushteshë. Zot biri një linon, Jezu Krisht. Zot hyj qenë që një, biri ati, ti që shlynë në bakët e mundës, ki mëshirë për ne. Ti që shlynë në bakët e mundës, pranoj e lutjen tonë. Ti që rritë të djathë në latin, ki mëshirë për ne. Sepse vetëm ti e shajtë, vetëm ti e Zotë, vetëm ti e te e lartë, o Jezu Krisht, së bashkën me shpirtin e shajtë, në lukinë të hyjtarë. Amen. Të lutem, o hyj i mëshirës e fakullit, ti e rinjallë te e popullit ta të shajtë, me kreti shpërblev në për Krishtin Zotit tonë. Amen. Shkullena në heshtë të gjojë fjallës. Vecim prej veprave të apostujve. Shumë shenja në turin, bëshin prej apostujve në popull. Të gjithë besimtarët si me marrëveshje, e kishin zakon të bashkohen në tremin e Salomonit. Prej tjerve, askush s'kishte guxim të bashkohet me ta, kurse me gjithat populli u jep të nderim. Dhe kështu, gjithë një shtoj numri i burrave i grave që besonin në zotëri. Kështu që i qitni në tregje të sëmurit dhe i vini në vigje në shtroja, në mënyrë që duke kaluar pjetri aty pari, s'paku hi ati t'i binte ndonjërit prej tyre. Por edhe një turme madhe njerëzish nga rente nga qytetet përreth Jeruzalemit. Sillnin të sëmur e asish që i kishin kushtuar shpirtrat e ndytë, dhe të gjithë shëroheshin. Fjala e Zotit. Falenderojmë. Kemi medituar o Zot veprat e tua të madhërueshme. I kemi medituar o Zot veprat e tua të madhërueshme. Lavdëroni Zotin sepse është i mirë, sepse e përjetshme është dashuria e tij. Le të thot tashti Izraeli, Zoti është i mirë, e përjetshme është dashuria e tij. I kemi medituar o Zot veprat e tua të madhërueshme. Përsërisim bashkë, i kemi medituar o Zot veprat e tua të madhërueshme.
Le të thot tani shtëpia e Aronit, e përjetshme është dashuria e tij. Le të thonë tani ata që e duajnë Zotin, e përjetshme është dashuria e tij. I kemi medituar o Zot veprat e tua të madhërueshme. I kemi medituar o Zot veprat e tua të madhërueshme. Guri që e qitën jashtë për turimit dërtuesit, erdhi e u bë guri i këndit. Zoti e bëri këtë gjë. Sa mrekulli për sytë tanë. Kjo është dita që na adhuroj Zoti, të galdojmë e të gëzojmë në të. I kemi medituar o Zot veprat e tua të madhërueshme. I kemi medituar o Zot veprat e tua të madhërueshme. Ma jep o Zot shpirtin tënd, dhe o Zot na jep të mbarë. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, o ju bekojmë nga shtëpia e Zotit. Ky është Zot, ai na ndriçoi. I kemi medituar o Zot veprat e tua të madhërueshme. I kemi medituar o Zot veprat e tua të madhërueshme. Lexim prej zbulesës së Shënxhonit Apostoll. Unë Gjoni, vlla juaj, dhe bashkë me ju pjesëtar në vuajtje, në mbretëri dhe në qëndresë me Jezusin, isha shkak të fjalës së hyjet dhe të dëshmisë së Jezusit në ishullin që quhet Patmos. Një ditë të diel pata një vëgim prej Shpirtit Shenjtë dhe pas meje dëgjova një zë të madh, por si një trombet që më thoshte: "Çka po sheh, shkruaj në libër dhe dërgoja 7 kishave, në Efes, në Smirn, në Pergam, në Tiatir, në Sard e në Filadelfi, edhe në Laodic." U solla të shoh zërin që po më fliste me mua, si u ktheva pash 7 shandana të artë dhe midis të shandanave dikën si birin e njeriut, të veshur me pek të gjatë dhe të ngjeshur me brezari rreth parsmës. Kur e pash rash para këmbëve të tia, por si I vdekur. Ai vuri mbi mua të djathtën e vet e më tha: "Mos u trem, unë jam I pari dhe I mrami, I gjalli, isha I vdekur dhe ja, jam I gjallë për shekuj të shekujve dhe unë I kam qelësat e vdekjes dhe të nën tokës. Shkruaj pra çka pe, çka është dhe çka do të ndodhë më vonë, lidhur me fshehtësinë e 7 yjeve, kurse 7 shandanet janë 7 kishat." Fjala e Zotit. Falenderojmë Ty. Aleluja. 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 Pse po më sheh o Tom, po beson. Lum ato që nuk pan e besojnë. Zoti qoftë me ju. Leximi I unjillit shajt si mas Gjonit. Lumturi të qoftë ty o Zot. Dëgjoj me vëmendje. Në mramje po të asaj dite, të parën ditë të javës, të I kenë së dyrët e shtëpisë ku banoshin nxënësit ishin të mylluna prej frikës së judejve, erdhi Jezusi, zuni vend midis tyne dhe u tha: "Paqja me ju." Si u tha kështu, u diftoi durt dhe krahlorin. Nxënësit u gëzunen kur e panën Zotnin, mandej u tha prap: "Paqja me ju. Sikurse më dërgoi mu Ati, ashtu dhe unë po ju dërgoj juve." Si foli kështu, u kati mbi ta dhe u tha: "Merrni Shpirtin Shenjtë. Atyne që ju afalni mëkatet, u falen, e atyne që nuk ju afalni, nuk u falen." Porse Toma, njani prej të 12-ve, ai që quhet binjak, nuk nollej me ta kur erdhi Jezusi. I thanën pra nxënësit tjerë: "E pa me Zotnin." Toma u përgjigj: "Pa e pa në durët e tia
plagën e gozhdave, e pa e vu gishtin tem në vend të gozhdave, pa e shtri dorën teme në krahënorin e tij, kur nuk besoj. Mas 8 ditë, nxënësit e tij ishin prap mrena në shtëpi, e me ta ishte edhe Toma. Duke se dyrt ishin të mbylluna, erdhi Jezusi, nxuni vend midis tyne dhe u tha, paqja me ju. Mandaj I tha Tomës, shtin e gishtin tanë këto e qe, shihi durët e mia, ma jep dorën tënde e shtine në krahënorin tem. Dhe Tom, mos je njëri që s'beson, por besimtar. Toma I përgjigji, Zot mia jem dhe hyu jem. Jezusi I tha, pse po mshe o Tom po beson? Lum ata që nuk pan e besojnë. Jezusi bani në sytë të nxënësve të vetë edhe shumë mrekullina tjera, të cilat nuk u shënuan në këtë libër. Këto u shkruan që të besoni se Jezusi është Mesia, biri I hyjit, dhe që të I besu, ta keni jetën në emrin e Tij. Fjala e Zotit, lavdi të qoftë ty o Krisht. Qoftë do Krishti. Shumë të dashur të vllazë në motra. Jena në ato kremtimet e mëllana, kena festu Pashkët. Fjala Pashkë, Paska, prej hebraishtës, do të me thonë konkretisht me kalu prej një gjendje në një gjendje tjetër. Lidhet me Pashkën e hebrejve, e di populli I Zotit, populli hebrejve, për gati rreth 500 vjet, ka kemi shpifur prej fundrës së faraonit në Egjipt. Çfarë si kanë bërë këto popull? E kanë shnirëzuar. E kanë sqallur e shtyp deri në pas sa askush nuk ka pas dhimbje. Në një farë momenti, e Zoti mas I kalon shumë kohë. Sikurse është edhe shprehja ka përshtypjen se prej kësaj historie ka dalë Zoti vonon por nuk harron. Atëherë do mos harro mirimin e popullit vet. E liroj përmes Mojsiut. Si e ka liru Zoti popullin përmes Mojsiut? Ka bërë mrekullina nga më të ndryshme për me e bin faraonin, e me thanë që shikjo këtë popull ti ke me liru se nuk I ki bati këtë popull, se ke kriju ti, nuk I ki lind ti, si ki bati. Jam una I gjithë. E Zoti I vetëm I tyne, nuk jetë ti si e Zoti, jam unë Zoti jetës. Çdo mrekulli që Zoti ka bërë për me liru popullin e vet ashtu vllazën e motra, për mi bë me kremtu ato pashtë e hebrejve për cilave marrin jetë edhe pashtë tona. Çdo gjë që ka bërë ato 10 shplaka të ndryshme që ja ka dhënë faraonit e Egjiptit, nuk janë kënë gjë tjetër, nuk kanë kënë thjesht po mys faraonin për me liru Izraelin, jo. Por kanë kënë dëshmi për faraonin, me I thanë që ti edhe pse e mon vetin Zot s'mundesh me kënë Zot kur. Sepse jam unë Zoti I jetës. Të thamë drejtën, kena nevojë dhe na shpeshherë jetën tonë, kur e majmë vetin si Zot, kur e majmë vetin si gjithdijshëm. Nuk e di ato, por shpeshherë familje janë disa që thojnë, tu ka më ba si thamon. Tu ka më ba që të vendosi vetë. E shumë gjana tjera. Por familje tona ka nevojë për njerëz që e njerëzit e cilë ti me dashtë, janë konkretisht personet e cilë ndërtojnë jetën e s'pukurojnë, ka leset shpirti me I pa. Familjet tona, dhe ashtë të vllazën e motra, nuk ka nevojë për shamata e grindje, të bërtituna, kush po fitoni pari, kujt po dele drejta, etjere. Se në këtë jetë nuk jetojmë thjesht për me dale drejta. Këtë jetë jetojmë në mënyrë konkrete për me mrit lumtunin. Por vatën a për çdo ditë me thanë unë kam drejt. Plas me marume, tu leviza nej për tana një këta gjana, por pyetja thelbësore, aja që është në qendër çdo gjajet, a jena të lumtun, a jena të shku drejt lumtunis. Edhe Zoti konkretisht çdo gjë ka ba, në mënyrë që ky popull të mrite me ken I lirë, sepse njerëzit e lirë janë njerëz të aftë me dashtë. E njerëzit që janë të aftë me dashtë janë njerëz që kanë lumtunin për brenda e shkaktojnë lumtuni. Por nuk kam mjaftu
nuk kanë mjaftu bashkë që Zoti i ka bë me jetu popullin e vet, Izraelin përmes Mojsiut. Nuk ka mjaftu Mojsiu për me marrë ky popull me çliru. As dash dikush tjetër më i madh se Mojsiu. As dash dikush tjetër që ka pas një pushtet shumë më të madh, që nuk ka liru vetëm prej një faraoni toksor, por që as dash me të liru prej atij faraonit që e monat pushtetin ashtu me shpirt në përdham, prej kjo flargo, djallit mallkum. Sepse konkretisht faraoni mund ta ketë njerëzu gjini njerëzore, por se kjo flargo, faraoni 6.000 vjetër që është mundu ton kohën me mashtru njërin, nuk ka pas asnjë qëllim tjetër, vetëm me shkatru jetën e tij, shpirtin. Kur ta ka shkatru shpirtin, atëherë s'ka met asnjë gjë. A moni mend dikur, ose kur kena pa dikën të rra, kena thënë, ba, sa i pa shpirt ke ka. I pa shpirt, do të më thonë që nuk kur... Si mund është mja mu kame, një, nga ti tjetër, me e shtyp gjithmonë, e pas me ti një pik mshire. Se ka që pa mshirë që më është njëri, po edhe shtasa ka mshirë për krysht e vetë, zështë e vetë. Si mund është me keni pa mshirë që? Është e pa mujtë. Është të një djallëzorë të pa shumë kujdes. Nëse vjen e herë një shije e keqë të të hekë dorë të parë. Sepse është të tekë, zjanë është të tekë. Krishti që ka po, e ka po pushtetit e djallëzis. E ka po se i dëntote për shëtit me i marë shpirtin njëri, edhe ishte të dojë që jetu njëri të ba me besu një zot të frikshëm. Ishte kjo flarë të ashtë të lasë në motra një që të ka me ne. Në nuk besojmë një zot të shakes. Si mund është me thanë zot të shakes, kur e ka tek kryq për ty. Ka hyrë kryq për ty, ka marë tana, katet, tuja, e i ka shduk, i ka shlymet, ka pagu për ty. Në shumë lasën e motra, në kati që njëri ka pa, ka kënë shumë i rëndë. I kena pas bërgjë zotit shumë. A ju ka ndollë në i herë me i pas bërgjë dikuje, mas me të zanë gjumi natës dhe gjumi ditës, zhegut e herë. A ju ka ndollë në i herë, da shumë lasën e motra, me i pas bërgjë dikuje, edhe me tra ftyra për dhe, kur ta shifesh, ta takosh dikun ose me e pa për i larkë, me ndru edhe rrugë për mas mira ndesh, sepse se kish ly, nuk e kish ly borxhin. Njerëzimi i ka pas Zotit një borxh shumë të rëndë, shumë të madh, të pashlyeshëm. Kërkush që ka qenë njëri frymor në këtë tokë, s'ka mujt me e shly një borxh të madh, të mëkatit, të keqes, që njëri ka ra prej mashtrimit. Vetëm një, ai që ka ardhur prej lumnisë, e ashtë bon njëri si na. Ai e ka marrë këtë tagër mi shpatullat e veta, e ka vendos ai për me shly detyrimin tonë, borxhin tonë. Imagjino dikush që të vjen jetën tonë dhe thot, ti ke borxh filanit, unë du me të ndihmu. Nuk kam asnjë interes për ty. Unë du me të ndihmu. Jo vetëm që të lirohet zemra, lirohen shpatët, po merr një liri krejt ndryshme. Krishti për një këtë arsye ka dekë në kryq. Për një këtë arsye na ka bërë me kremtu bashkë. Për një këtë arsye, dashur vëllezër e motra, Krishti na ka bërë me ken persona që kremtojmë bashkë të vërteta se na ka dhënë lirin, ka pagu ai për ne. Ka pagu ai për pështimin tonë. Fjala pagzim, do me thonë paga për gëzimin tanë. Do me thonë është Krishti që ka pagu për gëzimin tanë. Ka derë gjakun për gëzimin tanë, për lirin tanë. E ndash me keni lirë, e ndash me keni plotësu, e ndash me jetu jetën në plotësinë e saj, vetëm në Krishtin duhet më mbështet. Asnjë njeri këtë botë s'mundet me dallan këtë kënaqësi e këtë liri. Askush s'mundet me dallan lirin, përveç se Zoti që të ka kriju, e të njeh mirë se kush e di se çka ke në zemrën në shpirt. Vetëm ai. E Toma shumë i pabesueshëm, nuk e beson se është ngjallë Krishti. Toma, emri Tom do me thonë binjak, gjemello, binjak. Por, pse, Toma s'ka pas binjak. Unë gjitë nuk në thonë që Toma ka pas një vlla binjak. Po pse ja kanë bu kështu? Pse unë gjitari Gjon i thotë Toma binjaku? Sepse na jena binjak të Tomës, ta është të vazën e motra. Na thojmë na besimtar, sa herë ma lejoni një gjash shumë vogël, sa herë një problem i vogël me dalë në shtëpinë tonë,
Në vend që me shku në kishe, me qune meshe, me thane gjo, me bo kryqe, me thane një kokë rërat, turna në për falgjore, andaj e kënej ma gjej një dërman për vajzën e për djalin se ma shbluku. Na thojmë, jena besimtarë. Me kenë besimtarë dhe me thanë me shku në kishë. Me kenë besimtarë dhe me thanë mu në gjyj, me thanë rak. Me kenë besimtarë dhe me thanë mi besu Zotit. Po si mund është ti me zëvendësu Zotit me një falgjore që ka 100 milion probleme në shpit vetë, e pa të zgjidhur problemet tuja, kjo është begu. Apo me të hukat krypen, me të hukat me të kresë, kështë e kenë mirë, ndoshta ma tepër. Prandaj, a shifni, na kina emnin tomë, jena si toma, nuk besojmë. Kur, në momenti kur na ndodh një e keqe, në vend që me gjetë mushtimin edhe forcën të Zotit, shkoj me gjemë të dikush tjetër. Nër filxhanët, sa të marrë jena thëmë ka herë. Por, kjo është ajo çështja vogëlsisë tonë njerëzore. Na do na me gjetë dërman gjithkohë, do na me gjetë pështim e shërbim gjithkohë, por s'ta jep filxhani shërbimin, ma beson. Edhe pse ndoshta mund të kenë thënë fjalë, mund të ketë dalë në gjë, por të ka sjell 1000 marrina tjera. Kjo se ke shku, e ke pa filxhanin, të ka thënë një farë momentit, e ke një armik këtu, e të ka fut në sherr me konatën, e të ka fut në sherr me nusën, e të ka fut në sherr me atë, të ka fut në sherr me ton, lagjin me ton ku i shit, edhe s'ja ke pa hajrin, po i ke pa sherrin e më tepër. Shko prap, vazhdo shko prap. Që se e zëvendëson Zotin, atëherë mandaj na dashur vëllezër e motra, ku ke me gjetë shërbimin e gëzimin. Tomaja është i pabesueshëm, Toma nuk e beson. Toma nuk e beson se Krishti është ngjallë. Toma thot, pa e pa unë me sytë e mi, pa e vu gishtin tem plagët e tia, në varët e tia, që janë hapë prej goshdave në kryq, unë nuk besoj kurse si. E Krishti vjen, del para ti dhe i thot, qemër to. Unë i kam mbrujt plagët, jam ngjallë, i kam mbrujt shejat e plagëve, jo vetëm për ty, por për gjithë ata që do të vinë një ditë, masi të kalojmë prej kësaj jete, do shkojmë atje, e kena me pa plagët e Krishtit. I ka ruajt shajat e plagëve e Krishtit. Jo për me na thanë ne që du me ju vërtetu se Krishti nuk ka që ullët, por për me na thanë konkretisht që dashnia për ju më ka që dirim këtë pikë, e vetëm një kjo dashnia shëlbuse, e vetëm një kjo dashni shton e të hap horizontin për gjithçka. Prandaj dashur vëllezër e motra, let mundona ju lutem për çdo ditë, ju a tha me mundohem me kenë shumë i lirë për balë jush, sepse shumicën për jush i kam njerëz mije në arrit bashkë, por nga ana tjetër janë edhe si detyrë shpirtërore. Ju lutem mos e zëvendësoni Zotin mas i gjatë tjetër. Shpirtërisht ju a tha, mas i gjatë tjetër. Me kërkënd mos e zëvendësoni. Sepse tetan të lanë në rrenë një ditë. Çdo gjatë tik një ditë për i dush. Edhe shneti jotë që ndoshta mund të thush i kam tetana, falëndesh Zotit, mi ka sjell tanat mirat një ditë tak lënë rrenë. Një defekt i vogël, na jena si makina. Një defekt i vogël shkakton shumë defekte të mëdha. E do të më shkon mekanik kryjave, më dëna me harxhu namin e parë. Prandaj vetëm te një, te ai që është Zoti i jetës, aty do të më besoj me shpresu. Aty do të më kap gjithmonë. Jeta ka travajet e veta, i keni kalu vetë. Jeta ka vështirësit e veta, i keni spërvu të tana. Mos e zëvendësoni Zotin me kënd tjetër. Ashtë i pa zëvendësushëm. Jezu Krishti i cili ka dek në kryq për ne, ka lanë jetën për ne, ashtë i pa zëvendësushëm. Nuk ka tjetër njërin kup saj bote, ti qelin, që i ka sjellë shëlbimin dikuj si kurse ai. Në emrin e Krishtit do të përkullet çdo gjuhë, thot apostulli. E çdo gjuhë do të dëshmojnë se ai është Zoti i jetës. E vetëm te ka shërbim. Pa Krishtin nuk ka pështim. Pa Krishtin ka vetëm një jetë që jetojmë hajt nishtu, e nesër na shpërthen, na ik për dursh, e s'ka burr nanet me nalma. Mallështia e një personit me kenë besimtar, nuk është me kap me pull thana fugure që gjenë kishtë, sepse dhe janë allë shumë nalte, s'mondesh me mrit. Nuk të banë fetar fakti që muan rodzare në dore dhe i thutanve shif jam të thanë rodzare. Nuk të banë fetare e gja. A mi jemi fut atë në gjepë dhe me i majtë, mas të i shojnë kush e thuj, luti me shpirë. Nuk të banë fetar fakti që vjen edhe banë gjujt tanë këtë kishe, si edhe 7-8 herë të merën edhe me të, si e Zotë me ecë ma. Fetar të banë të shpresu mundit në Zotin, me besu në te, në dorën e ti, po si janë kënd marmër, ato të parë tonë, të cilë përbal një fatkeqësi e tranë, kanë thonë dorë të Zotit. Pse? Unë ka që kuptoj, nuk di ma tepër, a e dim.
ka me ma shpjegu, Zoti s'len kërken pa shpjegim. As len kërken pa ja këthyt vërtetën, pa ja thanë vërtetën. Prandaj le të bëna personat e tillë, njerëz të cilët e lanë Krishtin me hyn jetën tonë për me na uru paqen e vërtetë. Në ungjillin e sotëm po përfundoi Krishti 3 herë, i takon nxënësit e vet edhe për 3 herë ju thot paqja me ju. Pse ka uru paqen Krishti i gjallë? Fill mas njalljes vet kur i ka takuar nxënësit, vetëm ju thonë një fjalë tjetër, ju ka thënë paqja me ju. Pse paqe? Se njëri pos pat paqe nuk është i lumtur kurrë. Një familje që nuk ka paqe, që nuk ka Zotin për brenda, nuk është e plotësuar me asnjëherë. Vetëm me te. Na grumullojmë shumë, kena fut shumë gjana në shtëpitë tona, në mesin tonë, marrëdhëniet tona, martesat tona, në shumë e shumë kena fut shumë aspekte. Dëshirën për me kenë të lire, shumë e shumë gjana tjera. Por pa Zotin asnjë gjamër s'mund me kenë lirë. Ma besoni, asnjë gjë. Na urvat na për çdo ditë, tash po vjen momenti ku jeta na përplas shumë rënd, shumë e keq. Për ke kena më mbështet? Te kush kena më baj? Ndurët kuj kena me ra? Përveç të ndurët e ati që është Zot. Përveç të ndurët e ati që është i shajt e i përjeqëm e që nuk ka krasim as kush me te. Prandaj Krishti u rujtë e u bekoft. Uroj çdo njërin për ju mëshira e dashurisë së Krishtit mundet me mërit zemrat tuaja, jetën tuaj. Ju a tham krejt aptas. Mos leni vedin kur pa meshën shajte. Mos ja bani këtë dëm shpirt në vedit asnjëherë. Kena kohë për çdo gjë. Mos thoni s'kam kohë me shku në mesh. Është rën, betom është rën, do të mik më orfy. Unë s'kam kohë me orfy tanë, se do të më ik në Shqipëri. Rregull, kur mos thoj ja s'm ka dalë një me shku në mesh. Është rën, më jetu rajt. Jo po kam punë tjera. Ti kur don, kur keni gjatë rëndësishme, lën të tona punë tjera shkon e bën atë që është më rëndësishme. Mesha shajte, është e rëndësishme? Pa Krishtin, pa kungimin e tij, pa shërbimin e tij, na s'kena jetë, jena njerëz të dekshëm, kallama të thotë, që na përplas era këto. Prandaj kur mos thuj, s'kam mundësi, andaj e knaj. Jo po prifti andaj na prifti këtena. Prifti thot meshën, e vetë jep bekimin, ta këshillu përmes ungjillit me ju ullon kungimin shajt. Nuk ju ushqej unë, është Krishti që ju ushqen. Nuk të ushqen prifti, është Krishti që ju ushqen zemrën tënde. Prifti është ministër i tij, është ai që transmeton në mënyrë konkrete lajmin e gëzueshëm të tij. Është ai që në mënyrë konkrete të jep ty kungimin shajt. Qa ban Krishti me ty në zemrën tënde nuk është punë e jemja, është punë e tij. Ai ka dekën kryq, s'kam dekën. Ai ka dhënë jetën për ty, s'e kam dhënë. Ai të shëlbon, nuk shëlboj unë. Shëlbon Krishti, ente do të më mbështet gjithmonë. Por pate mos rri asnjëherë, se i takon mandena me kënd të tonë si Toma, që bëjmë dimek se besojmë, e në fund mandena kthejmë shpinën e ikon. Zoti na ndihmoft, ju lasht për çdo ditë edhe ju atë dëshirën e zemrës me kënd njerëz me fe të thjeshtë. Njerëzit me fe të thjeshtë, mesin thjesht, e kanë me kënd gjithmonë thjesht. Po nisha këtë ditë një koment mi Papa Franceskun, pas dritë e djetë thonë moqmit. Një farë momentit kamrat kishin kap, media qas kapin tesh, por kishin kap këpucët e tia. Ata këpucë të vjetra, të prishuna, ka arë shumë i thjesht si pap, e ka ikë shumë i thjesht si pap. E ka met në zemrat tona thjeshtësia e dashurisë e tij. Kja është jeta dashur vllazën e motra. Na vim në këtë jetë se Zoti don, jo pse na zgjallim me art. Na jetojmë misteret mëllana e shumicën se kuptojmë, sepse kena nevojë për Zotin me na dhënë shpjegim. Ikum prej kësaj bote, dorëzona në durët e Zotit, thjesht, sepse tek e fundit s'marrim asgjë me veti, përveç dashninë që na kanë dhënë e dashninë që kena fal. Kjo fletu Krishti e përshëndote me zemër parë. Mas i kena kremtu misteret e mëllana të pashve, të ngjalljes së Krishtit prej të vdekunve, që na ka dhënë shpresën e amshumet besumunit në te, po ju pyes për qëllimet e fesë tuaj. A i bini mohit djallit dhe gjitha veprave të tija mashtruese? Po i bie mohit. A i bini mohit mëkatit që t'jetoni vetëm në lirinë e bijve të Zotit? Po i bie mohit. A i bini mohit djallit që shkakton dhe shkaktari i brinjeve, i ndaljeve, dhe i ka për çfarë
bukuri në këtë kohë kur u fliju Krishti qingje joni pashme. Sepse me fitoren me mkatin në kamet marë rruzullimi e në Krishti në ripërtrihet jeta. Dhe pranaj marë bota mi rretin e tokës kaldon me haren fatlumet pashme, por edhe fuqit e epërme dhe pushtetet e qëllore e knojnë himnin e lavdisate të i thanë pa pushim. Shaj, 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 ashtë Zoti i gjithësis, qedi e toka janë plot me lavdin tane, osana në lartësin që dole. Bekuar qoftë ai që vjen në emrin të Zotit, osana në lartësin që dole. Ulunin juj dhe rini mjeshtim. Falenderoj, ju Allah zonë se vetë dhe tha, e vini të gjithë prej ti. Ky është keku i gjallëve. I besirjes së re dhe të mëshirë, që do derdhet për ju e për shumë njerëz për falje e mëkatit. Bani këtë për kujtimin. Misteri i fesë, puntojnë dhe këtarë, shpallin Oče,
janë e lutem të keni heshti e qetësi, e lutem Krishtin zemrën tuaja për nevojat tuaja të familjeve tuaja.